Se este Fitório do Mguzoi, vetëm për të përgatit neshin e ardhshme që kemi. Ishte një trepik shumë e rëndësishme. Loja mund kishe marrë rrëdoj tjetër. Mund të flasim shumë gjonat ashtë për sa i përket me që u fitu neshja, po kishte dhe defektet e veta. Thjesht fitum një neshje me një rival direkt. Po normal që pata frikë, sepse rezultati 2-0, të bëhet 2-1, dhe pastaj barazpesha numerike të prish pranat. Kështu që është një gjë është një fitore shumë e mirë për ne. Mendojmë në fund pastaj që në qoftë se nuk do të vrisje në ndeshjen, edhe siç e patë dhe ju vetë, mund të psonim dhe shtyllën që u bën në momentet e fundit. Kështu që nuk e ka bërë vetëm Kajna detyrën, e ka bërë gjithë skuadra. Se gjithë shkoj Kajna atje duhet pasu Tobi ose duhet të shërby mirë. Kështu që për atë punë është dhe besoj se e kryu mirë detyrën. Jam i kënaqur, nuk është se jam i kënaqur se të vish Tiranë të fitosh dhe të kesh një ndeshje në kontrol pothuajse gjatë gjithë lojës. Thjesht unë jam i kënaqur, nuk jam i kënaqur për faktin sepse në pjesën e parë ne do të vertikalizoni më shpejt në zonën e Tiranës, gjë që ne nuk e bëm. Pra aty që psoj shokun Tiranën në 2-0, aty ne duhet se zbëm të shënojnë gol në tretë, sepse e pam dhe vetë si vinë ndeshje. Unë në fund neshës festoj për herë. Kur feston në fund neshës, dhe thotë që u plotësuan objektivet për këtë neshje. Për kampionatin kemi kohë, sepse mos kujtoni se unë suroj që të ndodhi diçka e keqe, por kampionati dhe skuadrat e tjera duhen respektuar të gjitha, sepse nuk mund të fitohen të gjitha ndeshjet. Kështu që do të kemi dhe rezultate të tjera, por ne duhet të jemi të qetë të presim të rezultate.